Çfarë mirë të solli kaq vonë mërbir. Bat. A e kom besën tonë dhe me fletë sonte të ti? A mojnë me ditë se kujtë përja ja besën? Bat, kretë në gjarën da të regoj sa ty i brenda se shumë ftohtë të kam. Mare birë, unë me qëti mrena po qëti, pa po më kanë zonë ti kushije, se nuk muj mi adhonë besën se cilit. Bat, veç ma e besën që nesër dali gjallë prej këtu, kretë në gjarën ta të regoj mrenda. Nuk jam asi rezikë shumë asi keqë, më ka ndohë që atje një farë të lashe. Kretë në gjarën ta të regoj mrenda. Mirë. Besën po të ajep se deri nesër më njësë nuk kam me të ndodhë kur gjo. Hajtë, ullë. Ej, zotin e... A unë gruaj pak? A, ta është ma mirë, ma mirë. A, shumë mirë. Ta është, apo më kalzonë qka të ka gjithë, se një djallë i ri si ti me përfundu, të orë të vonat e unë... A ma tash po bollë rëmë po më vjenë. Ja, fjallën ma ke dhonë se keme më kalëzu. Shiko, edhe unë po du me e ditë se kujti kam bo konak, edhe qëfar miku kam. Që po të kalëzoj bërë patë? Kalëzoj dhe? Që sot herët më në gjesë, unë isa për me prej dru. E? Ku aftoft, fashajte, të bona gati për dhimëre. Po për dre që batë, i rash me një rrugë që jasë njerë si ku mra. Qiq. Tu ec. Po, mirë të diqka? Po, ju vetë mërë mdullet për para? Zdip se mdullet? Ti a i gare po bon me neve? Folë se s'kena vak me up me ty, folë. Pa, sha, zoti nuk e di qka kene. A i ke pru parët? Për cilat pare të folë? A ti djallë gati 2 orë që jemi të të prit në këtu. Ti sot ke pas me kalu sak në këtë orë edhe mi dërzu ato pare që ke pas me nej pru. Allah. Ti më doku se pas ka ftelu baba vetë. A të ka kalzu baba jo dishka për neve? Nore, unë as babë, as na nuk kam gjallë. Dhe se di për cilat pare e në të folë. A je i Orikovës? Po. E ku e more qa qom? E jem jashtë. Jo, kja jotja nuk ka. Kjo është e vlau tonë që e ka vra baba jotë. Mërë djemë, nuk keni përzime në ikon jo. Ja, nuk kemi përzime kërkan. Në shumë mirë i dim që je ti. Ti sot ke pas me arme pru qantën e vla tonë. E bash me qantën i pru dhe dukate me la borgjën që ju ne keni vra vla. Mërë mu këtë qantë ma ka falë një njeri para dy dite. Tja historia për nga ka zonë të një edhe, ha? Për një me mërë po foli. Ma i full t'i gujtë për neve. Jo mërë, kur s'kam pse, unë e veç po shkojnë mal me marë drua dhe... Ka zonë kush kja i shtada qonë në ty? Mërë, nuk e maj men.
Para disa dite kina bo një pazar, nuk pat paret me mikthy, tha, po ta fali që qantë. Qantën kushtava? Pasha zoti nuk e majmen. Tasha po t'kujtohet, ha? Edhe pana kaldu se kushta ka dhonë qantën, i gjallë pi këto nuk del. Nuk o sajra, aje, ashtë një jetë, mësë kina humë. Nalu! Gjuje, pa! Gjuje! E vërbatë që po, si ja kam njësë prej mëngjesit, i kanej, i këndej, ma akurat eri mu mu hupe dhe shikimi. Po si e pa shpjen tani dyqysh mu hapën sytë, thash hajtë veshtit, strehojmë dheri nesër e ma nesër. E kismet. Hej, zotë, zotë. Po taksirat i malë mojët pas ka gjetë ti. Valla taksirat, bacë. As gruja, as fmit nuk e din ku jam. Pas ti shka e mora qantën ati jabanëgjise. Maj, më duket më kishtë e bo kurf. E, po, pleshtë mirë kanë thonë. Një njeri që nuk e njeh, as bukën nuk banë mi jamarë, se nuk e din qka hanë. Si duket kjo, ti jetë pas ka gjithë. Bas drejtën me ta thonë, nuk po muj ma me nejtë. Mirë kisha bo me shku me fletë, pa ka? Shushua më shkuj me flejmë, edhe besën e kje se deri nesën nuk ka me ndodhë kur gjonë. Hajde, qo. Falënderit, bac. Hajde, shkoj, qo. Hajde. Mabre baci që ka gjvonë për treket në derën time, desh ma theve derën. O, më falo baci që po të qësoj veç. E ku më hupu dhe në jam metë, keq. A kështë e mujtë sante me mba konak, e me ma dhamë besën që nesër dali gjallë për kësë shpije. Hej, zotë, zotë. Po që ka ka bova kia more sante? A ketë ka tu një janë tranua? O, baci. Qëre, unë me të bën konak do të baj. Po ti apo më ka zonë kushije, që ka të ka ndodhë sante? Hej, zotë, ketë burot pas kanë bëjt jashtë. O, baci. Ma e besën që son të flej rahat të ti. E nesër, si zbor do t'u në iki për kësë shpije. A muj me dit, bese kujt për ja besën? Po pac, krejt ka me t'kallzu veç, hajde him rejna se jom ka nartë. Hej, zoti, Narut, e pas një vendos son të me mlon pa fjetë. Mirë, mirë, besën e ki se nuk të do dhe kur gjon son të. Hajde him rejna. Falem derit, pac. A vanë be bacit me në kalëzuti muë, qëfar halit qiti kënej, ha? O, mërë bac, asonë s'kisha dasht me më qitë puna kësajde. Pa bat be kjo njerin pikt natës me dalë prej shpijës vetë e me kërku strehim shpit huj, ha? Beso bac që edhe vetë jam ka ngushtona, po ngushtona që jam me në bestane. A po më tregon ti muë, qëfar halli kije? Qëka të qiti kënej? O, një problem që më ka ndodhë sot. Pa e thojnë taksirati kur t'vjen nuk mund është me ikë. U qova herët sot më nxes. E u nisa, e kem një katun nga që aty. Tha shajtë shkajt t'ju marrë fmive. Na jam rëzim dhe shka. E t'i hina një rrugës shkurt. Pa e ma mirë mas t'i kësha hi heqë. Edhe dit e mirë. Ta shajt për qona ma herët ma mirë. Unë isa po... As një api ka të narve nuk ka lojka dit me kalli. Mu desht me ezën kam. Ec, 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 ec.
e të ma prej të nudhe një dy vetë. Gjatit atë jam, hajni mirë. Nuk i di e i të po mirë të dishka? Po ju ma nalë të udhën. Dhe i gare po bon me neve? Tja, bashkë po menon që kena na ko me hupa. Pasha, zote nuk jam të ditë për shkajnë të volë. E ke pru parët? Cilat pare? A ti djallë, gati dy orin ato të prit në këtu. Ti sot ke pas me kalu sak në këtë kodhe me nejtë dorzu ato pare që ki pas mi pru. Po më do këtë, nuk e pas ka fti lupë mirë baba vetë këtë. A mos t'ka kalzu baba jo t'najsem për neve? Mërë, unë nuk kam as baba, as nanë, as nuk me di për shfarë pare e të folë, bile. A je i orikovës ti? Po. E këtë jelek ku e ke marë? I jemi ashtë. A joti, a? Këtë jelek nuk është i joti. Po është i vlau tonë që e ka vra baba jatë. Mërë purë, më keni përzime në dika? Ja. Së të kemi përzime kërkan. Na shumir i dim që jeti. Ti sot do dosht me ardhë me pru jelekun e vlau tonë. E bashkë me jelekun, mi pru dhe dukat. E me la borgjën që ne keni vra vlau. Mërë, zëtni, mu para të ditve ma ka dhoni njeri. Ti tasha, historia po na ka dhonë to? Ha? Pasha, zotin nuk e di për shkajnë të folë. Kushta ka dhonë këtë jelek? Nuk e di, nuk e moj men. E ku mbo një pazar para dy ditve me një njëri, e aj spat me mi dhonë kretë parët, tha mere që t'je lek. Apo na kalzon kushta ka dhonë këtë jelek ajo? Nuk e di, nuk e moj men. Nuk e di, a? Jo. Tasha po t'kujtohet. Edhe pa na kalzon se kushta ka dhonë këtë jelek, i gjallë pi këto nuk del. Mare burra. Pasha zotin unë jam një njëri shkretë që nuk e di as për juve, e asë për ata që ma ka dhonë një lekon. So do dash mu pagu haku i vlau tonë. Ti e prishe krejt. Edhe ta shprej te e kërkojmë haku në vlaut. Unë nuk jo një mëre. Në shtë edhe kena mujt me përzive. Nuk kena mujtë ande nga kupo. Lalo, ej! Lalo! E, mërbas. E në gojë, pinat mal, e në këtë mal. Pinat mal, e në këtë mal. Ratë ere, pa bukë, pa ujë. Kur e pash një lampë, e qova krytë, e merë një shpresë, e unisa për kajo. E, për që ta lypa konak, që me mujtë sante me kalu, e nesër si zbardët, di ka më orientu. E, vre, bacit, pas ka ndodhë shumë keqbre, dikush është ka ma përzin këtu, ama... Që shpëthu, bac? Aja, kur gjo, thash, qoj me flet, edhe besën e kije se derin më njëz nuk ka me të ndodhë kur gjo. Falemderit shumë, bac. Zotit që përblet. Zotit edhe ty hajrin të adash se pikt natës më keni qëtit. Ajtë. Thank you.
Ata natën duhet njëri me nejt pa gjumet pri tia. Pse mor baba s'ke flet heqa? Heqa, sa bisha me flet, hop dikush ma prishke gjumin. O bir, shka është kjo push kështu? Ku e more? Qa më gandohë mu sot desh mbrajten. Po hajde hi mrejna se kam ftoft edhe të natë kalzaj. Mirë, hajtë, hecë. Hajtë. Shka u bo, bebir. Sot si shumë e zgjatë e ditën, e ke bo natë, e ke bo. Nuk e zgjatë, më bo, pa ma zgjatën. Dha zoti, kur më së ndodhë më kështu. Se, bebir, shka t'ka gjithë? Kur më ndohësh mi undimu, e shko një undimon hajnave. E ke një atë fjallën që thojnë, nisët hajrë, e del shërë. A, për më ka zonë, shka t'ka ndodhë t'je? Po, sot du zgjova shumë mirë prej gjumit, e mora lopën dhe unisa. Shkova në pazar, edhe pazari lisht, po unë e lopën e shita mirë. I mora parat, edhe thash dhe në shpi. Rrugës, ndalën një dy vetë edhe më kërku në duhan. Po mu nuk më shkoj mendja se ato nuk e kishin pas qëllimin të duhani. Po e kishin pas qëllimin dikun tjetër. Kibre një duhan me ma dhanë se kisha met. Po, pa mësht... duhan i kom haru, dikon pës. Merë. Vëzë, vëzë dhe të një. Jo, se kam pi shumë sot, falim dhe. Po, prej ka po vjen? Prej pazarit Tajvanve. Po? Në dhe? A shita në e sen? Pazari lisht, po... qa t'lope shita. Po mirë, mërë, mirë. Edhe sa t'u bo? Sof. Paj, shka me t'kallëzu? Po ti veç e pas ke shita, mo. Unë e si jam t'u dash me t'a ble që me bo pazara, veç kallëzon, kështu. Oh. U, hajde kush. Kërë qëta? Po të një duhanve. Kushere një e, më. Qysh s'ka? Po, më në po. Që e merë? E, turi qesja. Falim ndi. Në goti se... na ka ko që jemi të për cjell ty. Hajre, po, vëzoti, po. Që jemi për cjell? E kena dhe nga do farë interesa. Qëfar interesa? Do farë pare. Njërit gabum keni qëllu se... s'maj pare me vetë. E... atë lopën që e shite... a to me lëdhanë për ata? Jo... ato pare i merë baba. A baba? Po. Hajde, hajde që ti pare...
Që do në me dalë gjallë dhe mirë, qëtë parët. Pare nuk kam me vede, vetë sytë marë, jep një likurën. Edhe likurën banë, ha? Që ti mërë parët? Mu nuk kom dhimët heq me ta futë kështu një plumë në balë. Pap! Jo, jo, lirin shprazë qatë pushë, se pare nuk kam me vede, unë. Djema, moni më stuhim të lasheve se djerë sa huj, kur nuk bëma të juvja? E djerë sa e huj nuk bëma të jona, ama. Ama pare të huja e din që është bëma tonat. Që ngoni shëp ju thamë, që të pare, kur nuk ja vlo. Nga ti këtu, të tërherë, shite na i lo pak ma të madhe. Bëm pare ma shumë, më dhënë edhe... Mos hec vetë. Që sa pare? Një lo për në bajtë. Një lo për në bajtë. Shërbën me shërbën. Parët! Parët! Parët, për ju thamë! Parët! Mi të vrapu sa ndej, sa këndej gjithë ditën. He, bre, birë, që ka shega tru keq, mëre. Bob, pa me rak, mos u ndi keq, së nga të pare pa i këthi nuk e lo. Ja, në të lashet ma dhe pas e bo. Po pëm duke se ata dy djemët kanë hy drejt në gojtarushës. Që i të folë, mërë, Bob? Shirve, Bobës, po të kalzoja, ma ti mos u qartës, që shekije zakonë, aha. Jo, mërë, Bob. Ti e deson nuk baj punë para të e që nuk i ka hije një burri? Kjere, son të e nuk ka të fletme. As unë, as ti. Mos më thoj, qaj të folë? Pak ma herët, erdhë para derës një djalë, një huj, nuk e njofta. Edhe kërkoj me i bon strehim, me shti mrena. Edhe une e shti në mrena, se merë gjuna. Më ka zoj se qka i kishë ndodhë sot, edhe ja dhash besën se nuk kam i ndodhë kur gjonë brenda shpijës. E qova me fletë. Nuk vënoj pak kur erdhë një tjetër. Edhe aj që ashtu ma tregoj në gjarin se shej ka ndodhë, edhe kërkoj strehim. Edhe ata aj e strehova se mërë gjuna. Edhe aj më tregoj se qka i ka ndodhën. Bilem ma tregoj në gjarin, po thuj se në gjashme me ati të parin. E që ati bebir fillova me dishu, me e pas e dishka nuk është në regull. E ka po të ndëgjoj tje që tu të regu se qka të ka ndodhë sot, po më duke se ato djemët janë ato që ti ke pas problem me ta. Të me thonë, hajnat e tu. Që e të folë mërë, Bob? Po më thu që i hajnat janë të fletë në shpiton? Shhh, më s'banë zhurëm. Më s'banë zhurëm. Sonë të nuk do të flejmë. Asun as ti. Qetëso. Po që shmu qetësu, mërë, Bob? Kur pe di që i hajnat janë të fletë në shpiton, unë gjithë ditën kam vrapu pas tynve. Po ato nuk ishin veç hajna. Ato ishin edhe njerëz të prisht. E tash, ato me fletë në shpiton. Shiko pe birë, besën ja kam vonë se derin më njëzë nuk kam më ndodhë kur gjonë. Iqë mirë nuk paske bo, ato me mujtë dyve në vrasin. Shka me bo pe birë, fjallë është fjallë, me i për në gohë kënena. Sante nuk do të flejma su në asti. Në me thonë, nese kur ti për cilëmin më njëzë, si ta kalojnë gardhin, besa për ta mbaronë.
Po. Ato mas janë edhe këto. Parët i kanë me veti. Për që ata ti bane pushën gati, edhe si ta kalojnë gardin, tak pushkën, ato parët i qesin tak, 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 edhe pas ta i leçkojnë këtë dojnë, qafën le ta thejnë. Ama deri nesër janë në nbesën time. Ju pa ta thonë se djerë se huj kur nuk bëhat e jotja. U kry kjo punë, po. Gjelmosha, deri sa ishit mrenda shtëpisë e kishit besën time. Kurse këtu, matan gardit ju mbaron. E keni fituat që e keni meritu. Djem, a ju pa ta thonë se pari edhe djerë se huj kur nuk bëhen e juja? Adi, lërgo në tash. Leta merë në shkatumi se shfar hajna kemi. Hajde, po. A të pa ta fonë, sa, jo, qka është, jo, atje nuk bote huja, asë njerë, e, gjashtë.